A janë nxehta alo? Qa po dho, bre? A u lodhe ti? Jo, më shpejt. Qysh kalove rrugës? Shpejt ke ardhë. Ej, porosia na erdh, që këqyreni krejt procesin çka ka ndodhë për me ardhë deri qëto. Çka po hani? Sot a vendosët? Kallzom. Pej meje e keni. The whole thing. Edhe mos u bëni kështu s'po çuditëm, se s'është që ju qes qaq shpesh. Për çka jeni? Po jo, ti vendos, që te babuni jam une. Po kejt restorantat njeri, a morëm te pano. Porosia është në pritje, po thot edhe për 3 minuta maksimum marrim përgjigje. Nëse na dështon kjo porosi, e llogaritni që unë ju kum qorru sot. 27 minuta i kem për t'u gatuar, domethonë. Në zyre të babunit konfirmohet porosia. Konfirmohet adresa e klientit edhe në rast se vonon restoranti për me pranu porosinë, ky djali këtu i thirr në telefon edhe kryn punë mrena 2-3 minutave, konfirmohet gjithçka. Okej, zilja e pranimit të porosisë erdh në Pano, në zyrën e dispeçit në Pano. Tashti, sa kena minuta në progres, do me thonë, çfarë faze jena të porosisë? 10 minuta e kemi porosinë në progres. Çka bune sakti që tashti e çove te restoranti, te kuzhina poshtë porosinë? E konfirmova porosinë, tash këtu e çoj te restoranti porosinë. Okej, 10 minuta? Po, 10 minuta. Hajde shkojna te restoranti tashti e këqyrëm tu e bo gati për shoferin që ka me ardhë, ka me marrë dhe ka me dorëzu. Porosi prej babunit 5 samuna, 5 sandwicha dhe 6 pizza të mdhoja, 8 minuta ku. Okej, restoranti Pano e pranoi porosinë, e delegoi te kuzhina, sa minuta i kena deri të bohet? 9 minuta i kena ku deri sa të përfundon këtë porosia e babunit. Do me thonë brenda 9 minutave këta kanë me kry, kanë me dorëzu te shonku atje. Po, kanë me dorëzu te shonku porosinë e babunit që u bo vetë sa u bo që as 2 minuta s'i ka. Hajde shkojna pak aty këqyrëm ça janë tu bo edhe sa shpejt po punojnë. Shoferi është tu e pranu porosinë, për sa minuta dush me shku tash te restoranti? 3 minuta maks. 3 minuta maks, a? Po. Okej, mos na bir të ftofta, poshtë zoti. Jo, Do të sa ma shpejt, veç kujdes rrugës, normalisht. Hajde shkojna tashti te Pano. Për 3 minuta. Porosia është gati sa janë? A janë për krejt? Inshallah s'ja keni huq. Porosia 950 lobe. Okej, tashti e merr ti, a? Çka ndodhi? Kejt që kjo procedurë nuk zgjat ma shumë maksimumi 30 minuta. Porosia është tu shku e nxehtë, do me thonë, për sa minuta? 5 minuta max deri te zyra, okej, shihemi te zyra.